Dhe eja pastaj thua, po, sa me mërzitje mund ta filloj punën sot. Të lë ky lloj publiku, çfarë entuziazmi, çfarë energjie. Unë nuk e di nëse Blerimi ka pasur emocione në këtë javë, por e imagjinoj që më një herë kanë rënë kështu. O, pasi punë mjegullës kur del dielli, që largohen kështu, fap, larguan po erdhën. A? Je mirë. Je më i tonifikuar, më i motivuar në këtë radhë. Të dashur miq që mi mbrëma dhe mirë se keni ardhur në show ku icin më të famshëm në botë, kush do të bëhet? Milioner! Unë e di mirë që shumë kam dëshirë të bëhem milioner, biles edhe kërkesa e fundit që na paraqiti qeveria shqiptare, që të jemi pranë qeverisë në këto momente, të marrim pjesë dhe ata në lojën tonë, sepse kjo do të ndikoj sa do pak, thot, edhe në rritjen e nivelit të buxhetit, se po afrohemi vitit 2012. Gjithsesi, e fillojmë kënaqshëm, me humor, me patjetër, me entuziazëm, me patjetër, pse jo, këtë sfidë e cila mbeti në pyetjen e 8 në javën e kaluar me të njëti kandidat, Blerim Parllaku nga Tirana. Je veshur pak bojqëlli sot. Trendi. Trendi si kur është punk. Ja, nuk e di, unë më vesh grojën për një fikë. A, po mirë shumë. Edhe unë ndrojën, po mua më vesh milioneri. Vishem nga milioneri. Atëre, jemi gati të vazhdojmë sfidën? A? Po. Do më thuash, si ke qëllimin? Ke ardhë me synim kësa radhe, po jo? Deri në fund. Do shkosh deri në fund? Deri ke 15.000. Ti sot do marrësh 50.000 euro? A? E kupton që thot, sot ky do marrë çekun 50.000 euro. Boll ambicia dhe qëllimi me... Pyetja e 8. Shalla jo nga kuzhina. Në filmin The Matrix, Keanu Reeves quhet Gio, Neo, Theo, Leo. Një nga filmat më revolucionar, edhe pse u bë para vitit 2000, dhe më thonë, prapë teknologjia që është përdorë në atë film, dhe më thonë, ishte revolucionizuese. Do me thënë, revolucioni qëndron në teknologji, Po edhe si tematik, do me thënë, po që ka disa efekte, do me thënë, që sot e kësaj ditë vazhdojnë e përdorën e koma. E kam parë disa herë si njëshin dhe dyshin, është Matrix 3-shin e kam parë më pak, dhe emri i aktorit, ose roli, emri i personajit është Neo. Përgjigje një përfundimtare është në bën një. Pra, në përgjigje të pyetjes së 8, ju jep një përgjigje përfundimtare bën një, e keni parë shumë herët. Shumë. Unë me të vetëmi personaj nuk kam qenë dakord. Nga e luajtur nga Keanu Reeves. Me këtë film. Gjithsesi, kjo nuk do të thotë se ju nuk ishit i sakt. E sakt! Nëse shtetet e bashkuarat Amerikës nga Rusia kishin bler Alaskën, nga Franca Luizianën, nga cili shtet patën bler Floridën? Meksika, Spanja, Portugalia, Anglia. Keni punuar për Amerikën, apo jo? Keni punuar për Amerikën, në këtu më vjen i natë, dhe më thonë këtë detaj. Edhe vetë Amerikanëve dhe të vinde shumë i natë, në qofë se këtis do të gje sakt. Dopje përgjithsi. Dhe më thonë, biles do dali edhe në Wikileaks, pak më vonë.
Në qoftë se unë kam mendimin se e ke përgjigjen që në pyetje. Ke dyshimet? Dyshim për po, për dyshim për... Ku ke dyshimet që shkon poja jote? Po të shim nga Anglia nuk kishim se Blenin, sepse nga Anglia kishim fituar pavarësin. Pak në shu, shumë mendoj unë. Meksika nuk mendoj ka qenë aq e fuqishme sa bënte tilla marrëveshje ngelet në mes Portugalisë dhe Spanjë. Sa se je ke dyshimet më tepër se sa një 50% atëre do ta përdorim 50-50. Atëre dyshimet tuaja janë, pra ju jeni për po midis Portugalisë dhe Spanjë. Okej. Okay. Atëre lutem regjia, bëni të mundur të largoni nga ekrani dy variante më pak të mundshme për të qenë sakta. Pra, në këtë rast të mbetet A, Meksika, B, Spanja. Ju e keni ditur për shumë që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë blerë nga Rusia Alaskën? Po. E keni ditur. Nga Franca, Luizianë, më shumë, e këtë gjuar. Po. Në ka akoma... flitet, do më nëndë. Frëngjishte akoma në Luizianë. New Orleans, tjere, tjere. Po, po. Gjejmë përfundimtar është në Meksikë. Çfarë të bëri? Çfarë të bëri? Kolli në Spanjë. Atëse Meksika ishte... Po, pak më para bëri një interpretim logjik të natyrës që Meksika nuk ishte në nivelin në cila mund të bënde pazaret të tila. Më kupton? Edhe si një perandori të themi, e cila në mbi 2/3 e Amerikës Latine, si pushtu se njifet Spanja. Pra në momenti kur Shtetet Bashkuara të Amerikës, Alaskën e ka blerë nga Rusia, Luizianën e ka blerë nga Franca, Florida, dhe sot ti e di mirë që në Florida më tepër janë që flasin spanjisht. Spanjisht, po. Spanjisht flasin edhe në Meksikë. Pra... Mor, po, këtu, në këtë mes, duhet të kuptuar që në Florida, në Texas, në shumë vende në jugun Amerikë, flasin në spanjisht. Është gjuha e dytë në Shtetet Bashkuara të Amerikës pas anglishtes. Është kështu apo jo? Po. Pra, nuk të shkoi logjika për të vajtur të rifje drejt Spanjës, po shkoi te Meksika. Çfarë të bëri? Ndoshta në momentin që u hoqën dy variantet, qëndroi Meksika dhe dyshimet nuk qëndroan midis Portugalisë dhe Spanjës. Kisha parandin që do shkonim larg edhe me më shumë argëtim. Por në fund fundit loja i pranon, i ka dhe këto sepse përgjigja jote ishte pa saktë. Përgjigja e saktë është Spanja. Kjo blerje ndryshe quhet edhe traktati Adams-Onis, sipas sekretarit të shtetit John Quincy Adams dhe ministrit spanjoll Luis de Onís. Kjo marrëveshje u nënshkrua në Washington me ishte dy shkurt 1819. Blerimi i dashur të uroj çdo gjë të mirë dhe të bukur. Kjo është një ngjarje, një event në jetën tënde, kjo nuk do të thotë se ishte në një ata e madhe, ta themi. Ja. Është një ngjarje e bukur e cila duhet mbajtur mend. Të uroj për guximin, për kurajin, por në fund fundit jo thjesht për sfidën, por edhe për momentet që na dhurove. Faleminderit. E ta përshëndesim e ta përcjellim.
Mirë, e kuptova. Entuziazmi dhe dorëdhëkitjet tuaja çuditërisht nuk ndikuan pozitivisht për tek loja e blerimit, megjithatë, për ai sa guxoi dhe dha, kjo është edhe loja. Kjo është sfida ka emocionit, ka të papriturën, në fund fundit duhet kuptuar. Do të jemi të qetë në kohën që jemi duke luajtur, sepse kontraktimi psikik me patjetër sjell dhe kontraktim fizik. Prandaj, kjo është i këshillit që japim dhe lojtarëve të rinj që do të marrin pjesë tani. Të jenë të qetë, të jenë shumë sportiv, jashtëzakonisht social dhe komunikues, sepse në fund fundit të kuptohemi. Nëse frenojnë, gabojnë. Të mos nditojnë, ta shikojnë pyetje me qetësi, të kërkojnë se në fund fundit labirint është. Po nuk është labirint kaq i vështirë sepse ne gjithmonë i ndihmojmë. Pesë pyetjet e para tona gjithmonë janë në ndihmë të lojtarit për të vajtur direkt te kuadri i parë i garantuar 250 euro. Atëherë dashurmit, vazhdojmë sfidën porës në këtë rast me sfidantët e rinj, të cilët janë ulur në krahun e majtë të djathtë në dy krahat e mi. I përshëndes dhe njëkohësisht me lejon regjia të bëj prezantimin e tyre një nga një. Ata janë. Adet Papa Saran. Gafur Dugolli, Prishtinë. Blerina Metkaj, Tiranë. Shkurte Krasniqi, Prizren. Cristiano Gjanari, Tiranë. Edmond Asani, Peshkopi. Gjenar Shala, Prishtinë. Ju përshëndes. Atëre të bëhemi gati për gishtat gati, keni parasysh sepse këtu jemi direkt tek aparati, tek ekrani që keni përpara, do dali formulimi i pyetjes, më shpejti do ketë fatin dhe kënaqësinë për të qenë në sfidë. Atëre ju lutem regjia pyetjen për përgjigje më të shpejtë. Tani. Erdhni këta aktor me origjinë shqiptare duke filluar nga më i vjetri. Aleksandër Mojsiu, James Belushi, Eliza Dushku, John Belushi. Lojtarët kanë mbaruar, regjia të ne hapi renditjen e sakt. Renditja është Aleksandër Mojsiu, John Belushi, James Belushi, Eliza Dushku. Më i shpejti Albert Papa Saran. Mirë erdhe. Shkojmë. Vazhdojmë sfidën të dashur miq dhe sfidanti i dytë, por i pari nga sfidantët e kësaj mbrëmje është Albert Papa. Nga Saranda. Keni mbaruar për? Infermieri. Infermieri në Tiranë? Po. Shkollë, 4 vjeçare, 3 vjeçare, sa e? 3 vjeçare plus master. Edhe master? Po, po. Pra ju e keni marrë titullin infermier, pa tjetër. Punoni? Po, punoj. Me çfarë spitali? Është një spital privat. Është spital privat. Je i kënaqur? Mjaftueshëm. Spital privat i ri, për shumë për fjalës e spital privat, shumë i mirë, për shumë është spitali amerikan në Tiranë. Që unë do thosha do ishe shumë mirë në qëse do punoj atje. Do thosha që është dhe e joni gogjajmi. A shumë bukur, më bëhet qefi. Kush është gjendja civile juaja? I fejuar. I fejuar? Pa. Sa kohë ke e fejuar? Po bëj një vit. Një vit? Je i kënaqur deri tani nga feja? Mjaftueshëm. Keni bërë sherë her pas here? Apo s'keni mundësi? Ju bashkëtoni kohësisht me të fejuarën? Po, po. Ma, pra në një farë mënyre feja është një lloj statusi në thonjza, kupton se e fejuara punon? Punon. E fejuara ndodhet me ju bashk sot? Jo, nuk mundi për shkak të punës. Për shkak të një pune, thjesht. Po ju banon në Tiranë me fjalë? Banoj në Tiranë. Lindur dhe rritur në Saranë. Normalisht. Çfarë lidhje ke me Sarandën tani? Pak të rradhë. Të rradhë. Për shkak të punës. Gjatë verës shkove? Gjatë verës patjetër. Ku vaje? Ku e preferove të lashe? Në Ksamil. Në Ksamil shkove. Kupton Saranda e ka këtë, është pak shkëmbor. Fjalë kështu, por gjithsesi për ne qëndron magjike dhe bukur. Çfarë rënjohurish dhe informacionesh ke në raport me kuicin? E ndjek prej kohësh? Kush janë hobet e tua në prinsip? E kam ndjekur. Po. Jo çdo herë, po shpesh. Ke jo se nuk e ke ndjekur, por ke goditur në punë, ke qenë në punë, po, ke pas turnin dhe si ke përcjell dot. Turnet sketch-i për turnet. Po. Shkëputemi për pak momente publicitet, rikthehemi sërish.
Dashur miq, rikthehemi sërish në sfidën e kësaj mbrëmje përballë me Albert Papa nga Saranda, sfidanti i dytë i kësaj mbrëmje. Kuici, ashtu sikur se për të gjithë, ka 15 pyetje standarde, të ndara në tre nivele. Niveli parë garantuar 250 euro, niveli i dytë 1750 euro dhe niveli i 15, i pyetjes 15, 50.000 euro. Gjatë kësaj sfide shoqërohesh nga tre miq. Ta më dhe sigur, telefonoj një mikut, ndihma publikut, 50 me 50. Beti, e gati, si e ke gjendin emocionale? Gati. I e mirë, nuk ke probleme, nuk shale? Atër, të fillojmë me pyetjen e parë për Bertin? Pyetja e parë. Një proverb thot, nëse do paqen përgatitu për luft, fest, bisedime, buk. Mos u dita. Ku mendon ti se është për shkakun? Nëse do paqen, përgatitu për? Mendimi im është për anë luft. Që prezidenti përfundimtar është A, luft. E sakt. Pyetja e dytë. Nëse analizat mjekësore rezultojnë negative, atëherë do të thotë, jemi të sëmur, jemi të shëndosh, duhet përsëritur analizat, nuk merr vesh mjeku. Prezidenti përfundimtar është B, jemi të shëndosh. E sakt. Ishte pyetja nga fusha jote kjo. Pyetja e tretë. Shdrejtim marizoj që shtektojnë në vjesht. Veri, lindje, jug, perëndim. Ku shkojnë, në shdrejtim shkojnë në zoj, për çfarë arsye largohen? Për shkak të klimës. Të klimës? Po. Po? Dhe preferojnë të vejnë në vende më të? Më të ngrota. Atere, logika ku i bje? Përgjigjja ime përfundimtare është se ju. E sakt. 100 euro për ju, pyetja e katërt. Kush mund të furnizohet me toner? Televizori, frigoriferi, fshesa elektrike, printeri. Për fat, nuk kam printer, kështu që e di dhe e përgjigjen. Edhe është përgjigja ime përfundimtare është D, printer. E sakt! Pyetja e 5 për të mbritur në nivelin e parë të garantuar. Në cilin qytet prodhoheshin televizorët në Shqipëri? Durrës, Korçë, Vlorë, Tiranë. Në cilin qytet prodhoheshin televizorët në Shqipëri? Flasim në sistemin e kaluar. Të vjetër. Si? Televizorat të vjetër. Të vjetër, e ke parasysh. Lura, Butrinti, ka pasë Butrinti, unë Butrinti e kam pasë. Edhe unë. Prodhoheshin në Durrës, Korçë, Vlorë, apo Tiranë. Ka qenë e famshme uzina e prodhimit televizorëve. Kë, po të kështë dëgjuar, të kështë thënë me të parën, po... Mendoj, po, desa Tirana, ka qenë kryet qyteti. Po, po, shumë mendimat, që se i pasigurët. Mendoj njërë me vete, në qofë se shikon se mund t'a gjesh, mirë, në qofë se ashtu pasajtë kërkojnë ndihmë në publikët. Në Vlorë nuk besoj, nuk mendoj në Vlorë. Edhe Korça nuk më thot dhe zjarë. To është Durrësi. Si qytetet të më dhejnë Tiranë, Durrës, se kam i dhe.
marrë ndihmën e publikut. Publiku, bëhemi gati. Alberti kërkon ndihmën tuaj. Jemi në pyetjen e 5 për nivelin e parë garantuar 250 euro. Pyetja është: në cilin qytet prodhoshin televizorët në Shqipëri? Durrës, Korçë, Vlorë, Tiranë. Ulte telekomandën. Në qovë se jeni gati, votimi fillon tani. E pasendit të gjithë, veç meje. Përgjemi për fundim tani është atë durës. E sakt, ndima e publikut. Le të shërbej qytet për një hap më të mirë. Je i shoqëruar në këtë? Fatkeqësisht jo. Jo. Shoku im i ngushtë që do vinte me mua, fatkeqësisht pësoi një aksident. Është mirë, është ndosh? Jo, normalisht ai vetë është mirë. Mirë shumë. Makina blidhet përsëri. Gjithsesi me këtë publik s'kam nevoj për shëqëruz, publiku është fantastik. Absolutisht, në sa kohë ke gjithsej që punon si infermier? Po bëj rreth 8 muaj. Në qëfar pavion është kryesisht? Është kardiologi, kardiokirurgi. Kardiokirurgi. Vinë pacientë shumë besoj, jo? Eftush. Në një farë mënyre e infermieri, me punën gjatë kohës, me eksperiencë që kryon, është një lloj mjeku, apo? Do të thosha se po, gjysëm. Gjusën po, e kryon, e kryon. Qëfar mardhënjesh ka me pacientin në një spital privat në raport me një spital shtetëror? Normalisht... Do më thënë isem nga kjo. Shkon në spital shtetëror, një kërësht Alberti. Edhe shkon të ka i spitali privat, shkon pas dita për shumë, mjek del prap Alberti. Kush ndryshimi tek mjeku në këtë raport? Në spital shtetëror me spitalin privat. Intereson më tepër për spitali privat se merr përqindje apo si? Jo, ndoshta spitali privat ka mjetet e duhura për të bërë punën. E shteti nuk i ofron ato mundësi. Unë kam dëgjuar që edhe spitali shtetëror ka bërë goxha investime për sa i takon aparaturave të reja. Kushtet hotelerike natyrisht gjithë kemi pretendime se por gjithmonë mendoj se gjërat kanë ardhur duke u rregulluar, mendoj unë. Edhe pse ka shumë probleme, njerëzit janë gjithmonë në kërkim të rregullimit të një oficine. Është oficina reale njerëzore. Pa. Kupton, në qoftë se makina si ndodhi një gjë, ne me vrap shkojmë në oficinë. Po kërkojmë cilësi, siguri, sepse në raport me makinën, makina edhe po bë gabim e rregullon përsëri, kurse për njeriu askush në këtë botë kur është ndarë nga jeta nuk është kthyer përsëri të na tregojë se si ka ndodhur. Prandaj kujdesi në këtë rast është jashtëzakonshëm. Gjithsesi përpara se të kalojmë në pyetjen e 6 pranë raundin e dytë të pyetjeve, e shkëputemi për pak momente publicitet, rikthehemi sërish. Dashur miq, rikthehemi sërish në sfidën e kësaj mbrëmje përballë me Albert Papa nga Saranda, sfidanti i dytë i kësaj mbrëmje. Por sa ka mbaruar, ishte përgjigjur pyetjes së 5 pra niveli parë garantuar 250 euro, ndodhemi pra në raundin e dytë të pyetjeve. Përpara se ta bëj pyetjen e 6. Mendon se na gënjejnë në Sarandë kur na thon peshku egër, peshku. Në përgjithësi jo. Jo. Ku i dallon ti peshkun e egër nga peshku i rezervatit? Nga shija, normalisht. Nga shija? Vetëm nga shija? Po, kur e merë, e shikon me sy? Normalisht duke dhe me sy, po unë s'jam aq ekspert për ta dallu. Në më thonë dhe ti e hake peshkun e rezervatit. Do njerë, po. Atere, pyetja e 6 për Albertin. Qëfar janë Chrome, Safari dhe Opera? Zinxhirë restorantesh, rrjete sociale, aparate fotografie, shfletues të internetit. Atëherë, me internetin kam marrëdhënie të mira. E përdor shpesh.
Dhe sa jemi dhe në epokën e internetit, shekullin dhe internetit. Shekullin internet, po. Atë do të thosha, përgjigja ime përfundimtare është D, shfletues të internetit. Pra, nga këto që janë si fronë, ju çfarë shfletues i përdorni në internet? Google Chrome. Google Chrome. E jam futur goxha shfletues të rime, fjallë, kështu që do të eksploruar akoma. Më te, gjithsesi, përgjigja juaj është e sakt. Pyetja e 7. Cili metal përdoret për të punuar pasqyrat? Ari, platini, alumini, argjendi. Do me thënë shtresën e pasme të pasqyrës. Pasqyrës. Më shumë jam për argjendin. Përgjigja ime përfundimtare është dë argjendin. Për e ari nuk mundet? Do të shkonde shumë shtrejnë pasqyra. A? Do të shkonde shumë shtrejnë, do është ta. Mëne, gjusma e gjira e këshu të lara në arë, me fjale dhe i blej me një qmim. Përgjigje sakt! Pyetja e 8, ke dhe dy ndima për të përdorë, do t'i përdorësh me një koqir lëk dhe uroj sa më largë. Pyetja është, linja me gjatë e kurudhore në bot fillon në Moskë dhe përfundon në Pekin, Vladivostok, Jakustik, Jakustk, Almat. Parasysh si vendose geografike këto, përse. Jo, si vendose Pekini, Vladivostok, Jakust, Almat. Pekini më shumë. Me sa kuptoj, do të marim dimën 50-50. Atere regjia ju lutem, largon një dy variante më pak të dobishme për të qenë sakta. Vladivostok, Almatë. Almatë, se kam të gjuar asë edhe një herë. Almatë, nëse këtë gjuar? Êshtë kryqytet i Kazakistanit. Kazakistanit? Ishte, është bërë tjetër në basë, po ka qenë kryqytet i Kazakistanit. Okej. Okay. Atëherë, përgjigja ime përfundimtare është B. Vladivostok. Ku është vale Vladivostoku? Ku bie? Në Rusi. Në Rusi, po ku? Linja me gjatë në bot. Do shta Moska është tej, Vladivostoku është nga ana tjetër. Po, e di eksaktësisht se ku bie, po? Jo, nuk e di, po me logikë. Me logikë si? Qa logikë e përdore, për shumë? Mendova që Moska është këtej, po. Nga ana Rusis, Vladivostoku mund të jetë diku nga ana tjetër. Po, dhe kjo mund t'a bënte... Që ishte Pekini, ma, këte edhe Pekini urozua. E sakt. Gjashtë një pesë një euro për ju. Vim në pyetjen e 9.
Në mitologjinë greke, sirenat ishin gjysmë gra dhe gjysmë angjëj, zoj, peshq, ardhuca. Sirenat. Sirenat i kemi dëgjuar shpesh, edhe në Shqipëri. Jo i kemi dëgjuar, po e kemi parë dhe së të parë, sepse i kanë bërë në gjitha llojet e simboleve, janë edhe në shitje, janë edhe në lodra. Atëre, përgjigjja ime përfundimtare është C5. Një minutë. Si? C5. Lexoje edhe një herë mitologjinë greke, sirenat ishin gjysmë gra dhe gjysmë angjëj, zog, pesh, nuk e dëgjova, më falni. Pesh, ardhuca. C5. Për ije ju përfundimtare? C5. Në mitologjinë greke, sirenat ishin gjysmë gra dhe gjysmë nuk e ke parë? Kesh ajo simbolika, jam e kra. Ishi zog. Loja është të maron, dhe të përgjia ka kishe zog. Përgjia jo të shë gabuar. Në mitologjinë greke ishte pyetja. Dushon. Okay. Do ishe shumë mirë t'ishe të rejkur, por... E përshëndesim Bertin dhe e përcjellim një gradofitje. Saranda na ka ofruar grotësina, ka ofruar detin e pasur me krip, me jod, një verme të vërtet të bukur, na ofruar dhe një lojtarë sfidant si Albert Papa. Vazhdojmë përsëri sfidën, radha për sfidantin e radhës, përcaktohet nga pyetja për përgjigjen më të shpejt. Atëherë bëhuni gati, ju lutem regjia pyetjen. Rrëdhëti këto shkisa si pas rendit alfabetik. Shikimi, shijimi, dëgjimi, nuhatja. Atëherë renditja e sakt, regjia ju lutem. Dëgjimi, nuhatja, shijimi, shikimi. Më i shpejti, Edmond Asani. Sfida e kësaj mbrëmje vazhdon me një tjetër sfidant në këtë lojë, natyrisht për herë të parë që ulet përballë me Edmond Asani nga Peshkopia, por faktikisht është nga Vlora, nga Dukati. Me origjinë jam nga Jugu, babai Çam, nëna Lonjate nga Dukati. Ku je lindur, Mondi? Kam lindur në Peshkopi. Ke lindur në Peshkopi? Jam i lumtur që kam lindur atje. Absolutisht një qytet shumë i bukur. Ka qenë. Unë atë kam në imagjinat, se tani nuk e di. Ka qenë i bukur. Ka qenë shumë i bukur. Tani për ca shumë shumë i bukur. Ashtu, ha? Në këto momente, çfarë impresioni ka për ty? Do të ikësh nga Peshkopia tani, apo? Po. Mendoj që do iki. Mërzita. Mërzita, ha? Sa vjetë vajtën për Shkopi? Po shumë, të shisë po e themi edhe... Su se delmosha. E, delmosha, se ne nuk bjem në syë dhe... dhe në mosh. Kush është familia juaj? Unë jam i martuar, jam fizioterapist në spital. Po? Bëj dhe gazetarin. Qëfar gazetari? Kam punuar në mediat vizive të Peshkopis. Edhe median e shkruar të djathëm. Të djathën. Sot nuk kam pirë fare. Kush është një media shkruar e djathë, për shembull? PSP-sa, RD-ja. E keni shkruar në këto, ha? Po, patjetër. Çfarë nuk kuptoni ju, sot nuk kam pirë fare? Po, me këtë nuk kuptoj që duke qenë se jemi me origjinë nga jugu, ne kemi qef rakin. Pipa kujse si rakia është. Faleminderit.
nga natyra e një studimi psikologjik momental, nuk e di, por mendoj se ndoshta karakteri juaj mund të ketë lidhje ndoshta me diçka tjetër, por jo me kuicet. Nuk e di. Sepse për shembull fjala nga mënyra e temperamentit, ndoshta jam lidhje me skenën, por me ndoshta jam njeriu që ka marr pjesë më tepër në kuizën në Shqipëri, po. Ashtu, ëh. Edhe meqense jemi këtu në klan, mund të them që në vitin 2000 kam fituar njeriu i vitit, një titull që u dha nga një kuic show në klan, fitova vendin e parë. Bravo. Edhe kam marr pjesë 10 herë në televizionet e tjera. Më pëlqen shumë. Është hobi, një nga hobet e mia. Po. Funksionon estrada e famshme, e peshkopis. Po. Funksionon, po. Spektatori është shumë i dobët. Është larguar spektatori? E, është larguar. Çfarë ka? Është thjesht lëvizja e një lëvizja demografike. Demografike, po. Po besoj që do vi një kohë që edhe këta që kanë ardhur do qytetërohen. Normale. Problemi gjithësh që duke qenë edhe ne kaq të rinj, do ta kapim këtë periudhë të zhvillimit lulëzimit të teatrit në përgjithësi në Shqipëri, e cila me patjetër është shoqëruar si një niveli qytetar të caktuar. Me dhimbje kjo, por realisht kështu është, është realiteti. Atëre, shoku i Cion ka 15 pyetjet, ndaran 3 nivele, niveli i parë i garantuar është 250 euro, niveli i dytë 1750 euro dhe niveli i tretë 15, pyetja 15, 50.000 euro. Gjatë rrugës në këtë sfid, do kemi 3 miq që ju shoqërojnë, telefonojnë një mikut, ndihma e publikut dhe 50 me 50. Mondi, ke gjithë entuziasmin, sepse ke ndjekur të publikut, njëkohësisht gjithë sportivitetin në komunikim në loj prej meje, njëkohësisht qetësia dhe aftësia juaj janë dominante për të mbritur sukses. Kam vetëm një paqartësi, lejohet të i telefonoj Mikeshës apo vetëm mikut? Në qoftë se ju ja keni dhënë telefonin Mikeshës, pa tjetër du të telefonosh. Ne për mos u ndar, me fjallë dhamë telefonoj mikut, nuk e di me qëfarë sensi e ke. Okej, jam i qartë. Atëre, mund të fillojmë lojet. Pyetja e parë për Mondin. Për të bërë një ndarje të qartë, thuhet se duhet ndarë shapi nga... Nga sheqeri. Sheqeri, kripa, limontozi, piperi. Do të thënë përgjigja ime përfundimtare... Është mbija. Po pse thuhet nëna që thoni ju? Nuk e themi ne. Ne respektojmë të gjithë sfidantët. Për shembull, sfidantët që vinë kryesisht shqiptarë në Kosovë, ma që do të thonë nën A, ose nën B, ose nën C. Kurse ne themi mbija, mbija, faktikisht është mirë, do më thënë, duke nën A. Është nën A, faktikisht është në kra. Atëre për respekt, po themi nën A. Nuk ka problem atëre. Mund të thuash si të duash. Pra, përgjigja ju e përfundimtare? Nën A, sheqeri. Sakt, vazhdojmë. Pyetja e dytë. Sa thonë se i bie ora ati që se vret mendjen fare? 10? 12? 12, 24? 9B. 65? Përgjigja imi përfundimtare. 9B. Përgjigja përfundimtare imi është 9B. Përgjigja, po e sakt. Pyetja e tretë. Kush mund të jetë civile, aksionere dhe me përgjegjësi të kufizuar? Shkolla, ushtria, shoqëria, rinia. Po C, nën C. Përgjigja ime përfundimtare, duhet të thënë. Përgjigja ime përfundimtare është nën C. E sakt. 100 euro për ju, pyetja e katërt. Cili mbiemër i përgjigjet despotit shqiptar të mesjetës Gjin, Bua, Shpata? Thika, Kosa, Drapri, Shpata. Përgjigje e përfundimtare është nëndë. E sakë, e sakë. Pyetja e pestë, për nivelin e parë garantuar. Nëse duhet të përftoj nga oferta Folfix, duhet të drejtojmë në Posta Shqiptare, Alt Telekom, Alt Turist, Albatros. Përgjigje ime përfundimtare është në B. Alt Telekom. Se sa i sa këtje, këtë do të them pasi të shkputim për pak moment e publicitet.
Dashur miq, përballë me një sfidant që nuk mbërrin të mbaroj pyetja për të dhënë përgjigjen e saktë, të paktën deri në këtë moment, por kur jemi në pyetjen e 5, është Edmond Hasani nga Peshkopia, por me baba Çam dhe nën Vlonjate. Pra, e gjithsesi, përveç se dhe shokët Dibran. Po normal edhe shokët Dibran. Përgjigja juaj në këtë rast është tepër e saktë dhe kam kënaqësi t'i jap çekun e parë për 250 euro. U shtop. Mondi, çfarë ka në një interesante e cila përbën që ndërbën një lloj komiciteti viziv, pra në punë, në jetën e përditshme, kush është pjesa që mund të përbëj humor? Që të bën që në si veçori, në një moment që shikon njeriu kap një edhe tek tragjikja gjendet por mos thonë që janë të pashmangshme, janë të lidhura një me tjetrën, gjendet edhe pjesa më komike. Çfarë është sot? Shumë. Po sot jeta është ndërlikuar shumë. Pastaj janë shtuar shumë analistët edhe psikologët. Edhe kjo përbën humor për mua, sepse unë kam parë njerëz që pa lexuar kur as dy vargje, po tentojnë të t'japin mend. Do thua se këta japin kanë atë shkollën e jetës. Po jetë mizerabël kanë bërë. Ta them. Jetë mizerabël edhe tentojnë pastaj flasin edhe për personalitete. Kto i kanë në media. Qartë. Shpesh i ke shumë në media, sa më duket sikur kemi pjesar të familjes. Ashtu është. E drejtë. Me kë je shoqëruar sot tek këtë? Kush të shoqëron? Sot kam kushërinë tim Joanin. Joanin. Që ka marrë emrin e armikut tim në futboll, Joan Cruyffit. Pse armik? Armik e quaj unë Joanin. Joan Cruyffit. Pse se e lidh një sistemi? Dikur. Joan. Dikur, Joan? Mosha juaj? Se ka fri nga Holanda, po e them se. Ka fri nga Holanda, nuk je tifoz i Holandës? Jam tifoz i Gjermanëve. Tifoz i Gjermanëve. Normale sepse për shkak të karakteristikave fizike, ha? Jo vetëm nga ajo. Po nga se e adhuron Gjermaninë? Po unë jam njëri disiplinuar në përgjithësi, edhe i disiplinuar jam dhe unë, po jam tifoz me Italinë. E italianët janë disiplinuar. Tifoz italian. Sa gjermanët, përgjithësi, shquhej. Po gjermanët janë qiell. Në disiplinë. Edhe unë italianët janë tokë, kështu që. Atëre italianët janë të lumtur që më kanë mua tifoz. Joan, ju ku jeni? Unë jam nga Vlora, po rinë në Tiranë se studioj inxhinieri elektronike. Gjeni, çfarë viti je? Të mbarova vitin e dytë, filloj të tretë. Po, çfarë ke prur nga Vlora sot? Në një gjë. Ke qenë gjatë pushimeve verore, çfarë ka ndodhur në gjë? Kam ca ditë që kam marrë. Ca ditë, nuk marr mend asnjë gjë, gjë të bukur, s'ka mundësi ti. Ti jesh nga Vlora, mos sjellësh një gjë. Fotografitë e mia kam sjell gjëra të bukura. Urdhë? Fotografitë e mia kam sjell. Në një ngjarje që përbën siç e thon Vlonjatën. Për shembull kur shkova unë në një lokal në Vlorë, shkoj gjithmonë për pushime, kam shtëpi në Vlorë. Edhe ishte në formë këndi, dilte në rrugë pallati. Edhe drita e mëngjesit që binte e ndante lokalin në mes. Gjysmën e ndriçonte, gjysmën e errësirë. Kur futa brenda unë, përshëndeta ata që shikoja, mirëmëngjes, dhe ula. Dëgjoj një zë ndaj nga errësira. Ua gron po na fol dhe ne valla. Edhe pse mi në errësir na bëhet qefi. I thash unë po nuk e pash. Prandaj të troqa vëmendje se të pash që kur futa hyre me të shkurtra. Kur janë dritat e makinës, janë të gjata dhe të shkurtrat. Ky ishte koncepti. I thash unë fali. Po ndiz jo të gjata të zbeta ata ja. Kurse njëri ne kisha kështu që më kishte fiksim mua, po ty dha nga Tepelena dha. Na çmë të ty nga Tepelena burri dhe. Kam pasur një të punësuar aty në karburante, po shova na puna fare. Po pse i thon? Po më çmë ndi merr një Bosna Amerika që hite benzin një ditë po një ditë jo, kështu një makinë të madhe ai. U enta ju, enti ky Tepelen syt. Po pse i thon çaj bëri? Po sa herë vinte ai një ditë po një ditë thoshte nafta po benzin vlla. Po së mbush fare, po le tani, mësonë një këtë nga Vlora. Përndaj thash në qovë se ti do nësidhe në një të kësa natyre. Do mësohesh, ktheu më shumë në Vlorë. Mondi që shkon më rrallë, por ka më shumë gjëra nga Vlora. Për pos edhe karakterin e të folurit. Si e njef Mondin? Do më thonë, përsa i takon aftësive që... Mondin e kam shok, në ndenjë ca vite, po... Aha. E kam shok Mondin. Bukur shumë, por këshu si është i... Deri tani me fjalë, për mos thonë që na ma gjepë si me shpejtësinë e përgjigjeve. Deri tani është i qetë. Është i qetë? Po. Oh,
që nga mirë. Logaritë si mund të jesh. Po përmbaj, po përmbaj. Ka rase që njeriu është i qetë. Po është drejt. Edhe ndodh. Atëherë kthehemi përsëri tek loja. Vazdojmë me raundin e dytë të pyetjeve. Jemi në pyetjen e 6. Nëse dikush përdor molin, do të thotë se grin perime, qëndis, moline, më fal. Grin perime, qëndis, vizaton, hekuros. Nën B. Qëndis. Duhet të thënë, përgjigja ime. Përgjigja ime përfundimtare është nën B. Qëndis. Ësakt. Ësakt. Pyetja e 7. Fjala ose shpreha me kuptim të mbuluar e thon tërthorazi e larg e larg për dikë, diçka quhet derogim, objekcion, deduksion, aluzion. Atë të parën se kuptoj fare anë, se është ne nuk e përdorim. Derogim, as objekcion, ja. Po. Është nëndë përgjigje përfundimtare, aluzion. Fare sakt. Pyetja e 8. Në cilën prej këtyre pemëve mund të gjejmë një koala? Baobab, sekuoja, ekualip, akacie. Për hir të vërtetës të koala që është një fjallë afrikane, unë nuk e di fare. Që që poja fuskot, edhe po kërkojnë ndimën e publikut. Atëherë publiku bëjmë i gati, në këto momente mundi kërkon ndimën tuaj, bëni gati pultë e telekomandën, pyetja është në cilën për e këtyre pemve mund të gjejmë një koala, baobab, sekuoja, ekualipt, akacie. Jemi gati? Atëherë, në qoftë se jeni gati, votimi fillon tani. Baobab, 29%, sekuoja 14, ekualip 43, akaci 14. Përgjigje ime përfundimtare është 9C. Duke respektuar publikun. Është saktë përgjigja e juaj në fund nga publiku. Pyetja e 9. Mondi, përdore veç një ndim nga tre faktorë ndimës që ke, unë sepse kisha një paragjykim se nuk do ta përdorje brenda raundit të dy të pyetjeve. Po mbase, por që gjithsesi kjo nuk tregon asgjë tjetër përveç se karakterit emocional. Kjo ofron kjo sfidë e kosisht natyrës dhe temperamentit tuaj për të shkuar sa më larg. Koha nuk la lejon të vazhdojmë akoma. Gjithsesi, dashur miq, në fund fundit ky është milioneri, ky është show. Çdo sfidant provon ka ditën e vet, ka historinë e vet në këtë show. Ne të flasim në çdo të ëndër, të flasim në çdo mbrëmje të show ku ishte famshëm milioneri. Aplikoni, aplikoni. Nga Una Grodhaka miru takofshim natën e mirë, të anën tjetër. Traffic, a Sony Pictures Entertainment Company. Grand Media Entertainment.